A ke pas oferta pas daljes nga shtëpia për bashkëpunime? Kam pas, shumë. Profesionalisht, po mënej, shka do di shka? Edhe për reklama, edhe për nështëta kismet në emision, dhe i nesër, jem t'je menu. O, Robi, kena konkurencë, ka gja shumë. Edhe dhe qopin, thash. Na ta vjallina. Kur më nëshme fillu, të i nëzirja kontratën, a këtë të na, adhen, po. Nuk e interesuar. Të zgëtojmë rapa. Karizmatike, je lezeshme, je pozitive, dhe më thonë. E pranon kamera. Kamera e pranon. Faleminderit. Shkjo nishi, së të më stës, shkjo djoli me flok drena. A dyshi kërë ka. E laj kërë ka dysh, ta kemë. Dhe dyshi tonë kërë ka dysha. A dyshi të një një nisha, da në dysha në këta. Dysha janë. A kërë në njësh. O është një oni. Margaret, se une kom pytet, jo me spes, po me fafarana si. E di, e di. Jo nuk po e ngucim, shumë pe lojna. Shonsa s'ka. Jo, se edhe e kalon ëmëll, po e lojna që edhe intervista me kon ëmëll. Alba, e dim shëqnin që e ke pas me, cilë banore ke pas mranda, po jashtë tash me, kë ka met kështo ma shumë komunikime? Komunikime ma shumë ka met me vesen. Me vesen kam pas shumë komunikim. Dhe me tjërët në përgjësi kam fol, po ja dhe atë shumë se s'kam pas shumë ko. Kam fol të në dite 24-7 flasë me mamin telefon. Me mamin me motër. Jo, pra të kom fakte se... E din Robertin shumë mirë. Me tonë imi taku për me fol, se zakonisht unë nuk i thrasë mësafirët, nuk i aboj ftesën, do me thonë ne mirëm i vërsi si ekip, po është producentja, është ajo punëtorja që i thretë mësafirët, edhe... Të kom shkru, edhe imi taku se më ka thonë, edhe pëse më ka thonë dhe mami që i tregon dhe Barceleta, tha aty, adhe në kështu, pista. E mora mami në sajnë telefonë, e thashtë që që, e kujtës, e kishë mami në re, e të bukër. E mirë ashtë mami, shumë. E përshëndesi mami në Alves, e krejtë familjen, krejtë ishtë të mirë, po mami në kishtë të bukuroshe, edhe s'ka posë ku me dalë, edhe... I thash ke kujdes shaflet për emisionin tim, se po më bëm probleme, së më vijë mësafirët, po. Edhe a di që dullë me takim, ka marë 20 herë në telefon. 20 herë, 20 herë ka marë në telefon. Ha, a krype, si shkaj? Po, si jemi taku për qka me folë, se, apo këpëton, tash kjo, ka dalë për Big Brother, edhe na i kemi pasë dhe disa tjerë që kanë marë pjesën Big Brother, këtu mi pytë, e qa keni bua aty ditë, mentor. Mentori na u ka martu që 2 muaj ishë martu mentori. I pranohet me bo video. I pranohet, po. I pranohet, vazhda, vazhda videot. Po, i bën videot, mi tregu grus, që ku jëmë se gratë zvesojnë. Dere para martesës, ku jetë që në shpi publike. A, një bërë, lëqë ka e me, a që jëmë avonë. A, si të martu është, ma një mos të lenë. Po bëja i gare se edhe frosina o feju. Me rëndë. A dhe me bo dhe ti na i video, e kina hapsi me një tash. Jo, gruja, kësa i nisin video. Edhe kjo se ka problem se e ka pas burin Big Brother në Shqipëri. Po. Fitus në Big Brother Shqipëris para disa vite. Ako të që? Ose këta në Shqipëni kanë me numra 7-7 që edhe këten e kërë ka njësta Big Brother s'ka pas motër hësh